Shtohet retorika 3 ditë para zgjedhjeve të 6 nëntorit për në Kongresin Amerikan. Karvani me emigrant vazhdon rrugtimin drejt Shteteve të Bashkuara me të paktën 24.000 fëmijë mes tyre. E fejuara gazetarit Khashoggi kërkon drejtësi për vrasjen e tij. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Jam Rudina Dervishi. Në këtë emision mund të ndiqni një reportazh nga Prishtina për transparencën dhe korrupsionin në ligjin për konfiskimin e pasurive të palishme. Në Tiranë, shkrimtari Arbër Ahmetaj botoi një libër të ri i cili tërhoqi vëmendjen e qarqeve artistike për kujdesin ndaj temave të grave dhe vajzave shqiptare. Mbeten vetëm 3 ditë para zgjedhjeve për në Kongresin Amerikan këtu në Shtetet e Bashkuara, presidenti Trump mori pjesë në 2 tubime dje dhe do të marrë pjesë në 2 të tjera sot. Trumpi ka në plan të vazhdojë kështu deri në ditën e zgjedhjeve më 6 nëntor. Por nga ana e demokratëve figura si ish presidenti Barack Obama, ish nën presidenti Joe Biden, madje edhe Oprah Winfrey janë angazhuar gjithashtu në tubimet parazgjedhore. Vetëm 72 orë kanë ngelur deri ditën e zgjedhjeve për në Kongres. Presidenti Trump dhe ish-presidenti Obama kanë folur në përtubime, të dy duke theksuar rëndësinë e zgjedhjeve të ardhshme. Këto zgjedhje do të vendosin nëse do të vazhdojmë me zhvillimin e jashtëzakonshëm që kemi parë, apo nëse do t'i lejojmë demokratët radikal të marrin kontrollin e Kongresit. Këtë herë zgjedhjet janë shumë të rëndësishme, pasojat e të qëndruarit pa votuar janë shumë të mëdha. Ndërsa të premten, lajmi uljes së papunësisë shërbeu si adrenalin për Trumpin. How were those jobs numbers today? How were they? Raporti së premtes për punësimin tregonte se 250.000 vende pune janë shtuar në tetor dhe se pagat janë rritur më shpejt brenda një dekade. Ish-presidenti Obama dikur nguronte të fliste kundër pasardhësit të tij, por duke ju përgjigjur shifrave të punësimit në një tubim në shtetin e Georgia, sa i tha: "Më duhet ta shpjegoj se republikanët tani thonë, shikoni sa mirë është ekonomia. Nga mendoni se erdhi kjo?" Presidenti Trump dhe ish-presidenti Obama kanë shprehur edhe pikpamje të tyre të ndryshme për sa i përket çështjes së imigracionit. Ata duan që këto karvan të mbushur me njerëz që vinë në mënyrë të jashtëligjshme të vërshojnë në vendin tonë, duke rrezikuar komunitetin tuaj, tha presidenti Trump. Ata po ju tregojnë se kërcënimi ekzistencial për Amerikën është një bandë refugjatësh të varfër 1.000 milje larg, u shpreh ish-presidenti Obama. Ndërsa presidenti Trump bën deklarata të ashpra ndaj imigracionit, disa karvan emigrantësh po përpiqen t'i afrohen kufirit të Shteteve të Bashkuara. Në Meksik ndodhet një pjesë e mirë e tyre, sipas UNICEF-it, nga emigrantët që kanë hyrë deri më tani në Meksik, 2400 janë fëmijë. Karvani e emigrantëve vazhdon të lëviz. 10 prej tyre, një pjesë me kamiona dhe të tjerë më këmbë, mbërrin në qytetin e vogël meksikan Sayula, që është ndërruar në pikën më të fundit të takimit të emigrantëve. Sipas llogaritjeve më të fundit, ata numërohen ende me mira. UNICEF-i njoftoi se rreth 2400 prej tyre që kanë hyrë në Meksik janë fëmijë. Victor Escobar la vendin e tij El Salvadorin për të arritur karvanin që presidenti Donald Trump e krahasoi me një pushtim. Këtë javë, presidenti Trump urdhëroi dërgimin e 5.000 ushtarëve të parë në kufirin SBA Meksik. Nuk mund të jetë pushtim, fëmijët nuk pushtojnë, shumica janë njerëz punëtorë. Shumica prej tyre dëshirojnë të hyjnë në Shtetet e Bashkuara, ku emigracioni është ndërruar në një çështje qendrore në prag të zgjedhjeve për Kongresin, duke ndikuar ndoshta tek votuesit e hershëm dhe tek retorika e fortë në të dyja palët. Tani po dërgojnë ushtarakët tanë trima, po i dërgojnë për një manovër politike. Një karvan i dytë u përplas në kufirin me Guatemalën me rojet kufitare meksikane duke i goditur ata me gur. Presidenti Trump sinjalizoi se nëse veprojnë njësoj në kufirin me SBA-n, atëherë do të priten me armë zjarri. Nuk do tolerojmë. Nëse godasin me gur, ushtria do të kundërpërgjigjet. U kam thënë ta konsiderojnë goditje me armë. Por më vonë u duk se presidenti u tërhoq.
Nuk thash të qellojnë, por nëse na godasin do futen në burg për një kohë të gjatë. Ndërkohë, Cindy Ramirez nga Hondurasi së bashku me motrën e saj qajnë çdo natë ndërsa shpresojnë të lejohen të hyjnë në SBA. Pikërisht një muaj pasi gazetari saudit Jamal Khashoggi, kontribuesi i gazetës Washington Post, u pa për herë të fundit të hynte në konsulatën saudite në Stamboll, e fejuar atij bëri thirrje presidentit Donald Trump që të ushtrojë trysni mbi Arabinë Saudite për kthimin e eshtrave të tij dhe sjelljen para drejtësisë të personave përgjegjës për vrasjen e tij. Ajo foli përmes një videokonferencë në një ceremoni përkujtimore për gazetarin Khashoggi që u zhvillua të premten këtu në Washington. Një grup njerëzish u mblodhe në Washington për të kujtuar jetën dhe trashëgiminë e gazetarit saudit Jamal Khashoggi. Duke folur përmes një videokonferencë nga Londra, e fejuara e tij Hatice Cengiz kishte një mesazh për presidentin Trump. Unë do të dëshiroja që zoti Trump të mbështeste përpjekjet ligjore të Turqisë për të ndriçuar këtë rast dhe për të zbuluar vendodhjen e trupit të tij. Unë falenderoj të gjithë ata që organizuan këtë ceremoni, miqt dhe të dashurit e Xhamalit dhe ata që mbështesin këtë shoqat. Pjesëmarrësit e tjerë i bën thirrje Shteteve të Bashkuara që të përdorin ndikimin e tyre mbi sunduesit e Arabisë Saudite që të sillen para drejtësisë personat që urdhëruan vrasjen. I call upon President Trump to speak clearly and unequivocally about what has happened. Unë i bëj thirrje presidentit Trump që të flasë qartë dhe pa mëdyshje për atë që ka ndodhur dhe për atë që Shtetet e Bashkuara janë të përgatitura të bëjnë për këtë çështje, të mos krahasohet vdekja e një njeriu në mënyrë brutale në konsulatën e një vendi tjetër me interesat ushtarake. Kjo nuk është koha për këtë lloj balance, është koha për të folur nga pikpamja morale. This is no time for that kind of balancing act. This is a time to speak morally. Presidenti Trump ka thënë se ai nuk është i përgatitur të jap fund shitjes së armëve nga Shtetet e Bashkuara për Arabinë Saudite dhe po pret më shumë fakte për të vendosur mbi veprimet që ai duhet të ndërmarrë. Më shumë se 100 shkrimtar dhe aktorë nga e gjithë bota nënshkrua një letër që i bën thirrje Organizatës së Kombeve të Bashkuara për të kryer një hetim të pavarur të vrasjes. Thomas Melia i organizatës PEN America lexoi fragmente nga letra. Vrasja e një gazetari brenda një strukture diplomatike do të përbënte asgjë më pak se sa një akt terrorist shtetëror me synim friksimin e gazetarëve, disidentëve dhe kritikëve në mërgim në të gjithë botën. Pjesëmarrësit e tjerë theksuan se nëse qëllimi i vrasjes së Jamal Khashoggit ishte të qetësonte një kritik të moderuar, ka shumë të tjerë që do të punojnë që trashëgimia e tij për mbështetjen e reformave paqësore në botën arabe të mbetet gjallë. Që nga viti 2011 në Kosovë janë bllokuar pasuri të përfituara në mënyrë të palishme me vlerë prej 36 milion eurosh, nga cilat rreth 2 milion janë konfiskuar. Me gjithë përmirësimet në ligjin për konfiskimin e pasurisë, sipas ulëmtuesve, mbetet sfidë mos kërkesa e prokurorëve për sekuestrim apo konfiskim të pasurisë. Organizata e shoqërisë civile thonë se kjo çështje mbetet ndër sfidat kryesore për të luftuar dhe parandaluar korrupsionin. Korrespondenti Leonard Sheu njofton nga Prishtina. Gjatë vitit 2018 në Kosovë janë bllokuar pasuri të përfituara në mënyrë të kundërligjshme në vlerë prej 652.000 eurosh, ndërsa prej tyre janë konfiskuar rreth 52.000 euro. Kjo depo ku mbahen disa nga pasuritë e sekuestruara menaxhohet nga Agjencia për Administrimin e Pasurisë së Sekuestruar dhe Konfiskuar, e cila është themeluar në vitin 2011 dhe që nga ajo periudhë deri më tani ka menaxhuar me rreth pasuri të sekuestruara në vlerë prej 36 milion eurosh. Drejtori i kësaj agjencie, Rahim Rama, tregon shumën që ka përfituar shteti nga konfiskimi i pasurisë kundërligjshme. Ne në buxhetin e Kosovës, pe këtë shumës, do formën e përrirë që kanë marrë janë 2.173.000 euro, që kanë marrë formën e përrirë. Dhe është interesant për herë të parë pe themelimit të agjencisë që funksionon në viti 2017 ka dalë me bilans pozitiv, do thotë shuma e konfiskimit e ka tejkalu shumën e sekuestrimit, po flasu për vitin 2017. Agjencia për Administrimin e Pasurisë së Sekuestruar dhe të Konfiskuar mirëmban pasuritë që konfiskuan nga krimi i organizuar, financimi i terrorizmit dhe rastet e korrupsionit. Kemi shtëpia, kemi spitale private, kemi automjete, kemi makineri të lartë që
janë konfiskuar, që është bërë dëmtimi I lumeve në Kosovë, kemi ari që kemi deponuar në bankën qendrore, kemi një shumë të koncentratorit, kemi kryesisht pasuri që janë në interes të grupeve kriminale që e blejnë me pare që bërojnë nga krimi I organizuar. Por shuma e konfiskuar deri më tani sipas të organizatave të shoqërisë civile që ndjekin fushën e drejtësisë dhe të korrupsionit është shumë e ulë për të ushtruar ndikim në luftën kundër dukurive negative dhe nuk mjaftojnë për të ndëshkuar të gjithë ata që janë pasuruar nëpërmjet rrugëve të paligjshme. Ehat Miftare nga Instituti I Kosovës për drejtësi thotë se hulumtimet kanë nxjerrë në pas se më shumë se 90% të rasteve prokurorët nuk bëjnë kërkesa për sekuestrim apo konfiskim të pasurisë së përfituar në mënyrë të kundërligjshme. Instituti Kosovës për drejtësi në vazhdimsi ka të kritikuar sistemin e drejtësisë për mungesë të rezultateve, për mungesë të aktgjykimeve dënuese. Kur ka, mungesë aktgjykimeve dënuese, kur s'ka kërkesa, sigurisht që edhe nuk mund të pritet që të kemi konfiskim të pasurisë që kriminalet apo personat të saktuara përfitojnë në mënyrë të kundërligjshme. Një sfidë e madhe mbetet kohëzgjatja vendimeve gjyqësore që nga sekuestrimi deri te konfiskimi I pasurisë, duke I shkaktuar dëm buxhetit të shtetit, pasi që pasuria fillon të humbë vlerën. Proceset gjyqësore në 90% të rasteve marrin 4 vjet kohë për të konfiskuar pasuritë e paligjshme. Arthon Demasa nga organizata kundër korrupsion Qoho thotë se ligji për konfiskimin e pasurisë së përfituar në mënyrë të paligjshme ka pasur shumë pak ndikim në goditjen e grupeve kriminale dhe të rasteve të korrupsionit. E para për shkak edhe të bazës ligjore, e cila nuk e rregullon si duhet këtë çështje, sepse baza ekzistuese ligjore thotë që fillimisht duhet kryhet një vepër penale dhe dirët një akt gjykimi plotfuqishëm për atë vepër penale, e që pastaj të mund të shqyrtohet pasuria që ndërlidhet me atë vepër penale edhe që të mund të përfundojë me konfiskim final. Kështu që domethënë një bazë e ndërlikuar ligjore e ka shkaktuar gjithë këtë telashe. Zoti Miftara I thotë se sipas kodit të procedurës penale në çdo rast kur të ngritet akt akuza, prokurori I shtetit e ka për detyrim të identifikojë pasurinë e dyshimt dhe të njëjtën të paraqesë në akt akuzë me kërkesën për sekuestrim apo konfiskim. E tregon atë që ose s'ka vullnet nga ana prokurorisë për të bërë kërkesa për konfiskim, e në anën tjetër mund të jetë edhe për shkak të mungesës së profesionalizmit apo ndoshta edhe për shkak të dembelisë së prokurorëve të cilët shumë të lehtë si duket e kanë ta ngrisin akt akuzë, por që nuk bëjnë hetime, domethënë shtesë për të identifikuar pasurinë e fituar në mënyrë të kundërligjshme. Dhe kjo pastaj përkthehet në atë që ne kemi thënë, që tani më kur bëhen 5 vite ku ka hyrë në fuqi kodi I procedurës penale, shifrat e konfiskimit janë pothuajse qesharake. Zoti Demasi thotë se duhet një projektizëm me bazë civile që do të mund të konfiskonte pasurinë e fituar në mënyrë të paligjshme edhe pa ndonjë vepër penale. Sipas tij ka shumë politikanë në Kosovë që kanë krijuar pasuri milionëshe që mbetën të paprekur për shkak të ligjit. Baza e tij ligjore çfarë sot e pamundson këto, edhe në një farë mënyrë ndikon që në ndërvite politikanë që janë bartës të institucioneve kryesore publike me kriju pasuritë të tilla e që askush mos e mujt me I luftu këtë pasuri kaq të madhe që mund të jetë e paligjshme për vetë faktin që është shumë e palogjikshme që me një pagë që ka me kriju një pasuri të tillë kaq Ndërsa zoti Rama thotë se me gjitha agjencia që udhëheq menaxhon rastet e sekuestruara nga korrupsioni, deri më tani nuk ka pasur një rast të madh të kësaj vepre. Mirë po, të them drejtën kështu ndonjë rast që do të vlente për ta theksuar në fushën e korrupsionit, nuk kam që do të mëj të krenosh si agjencion që administrojmë një pasuri që ka vlera të mëdha që ka vlera. Edhe pse timi kështu të drejt për drejt dhe t'jemi sinqert me opinionin, ka pas raste shumë të raste në fushën e korrupsionit, po ne ato pasuri nuk I kemi administru. Dhe në çuditëm pse se kemi administru. Por çfarë roli do të luante konfiskimi I pasurisë së përfituar në mënyrë të kundërligjshme në luftën kundër korrupsionit? Kjo po ashtu do të ndikon në parandalimin jo vetëm tek korrupsioni, por tek krimi organizuar, tek grupeve të caktuara kriminale të cilët në farë mënyrë javën ta lënë financimin për të kryer të vepra të njëjta edhe të ardhmen apo për ta shtrirë në farë mënyrë kriminalitetin edhe në fushat e tjera. Në farë mënyrë kur ja konfiskon parat, ti ja u pamundson veprimtaritë e tyre, edhe është një mos shumë e ashpër parandaluese për zhvillim të krimit, korrupsionit e përgjithësi. Përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile thonë se mos konfiskimi I pasurisë së përfituar në mënyrë të paligjshme mbetet një ndër sfidat kryesore për të luftuar dhe parandaluar korrupsionin.
Edhe Komisioni Evropian në raportin e tij të fundit mbi përparimin në Kosovë thekson se me gjithë përmirësimet që janë shënuar në sekuestrimin e pasurisë, konfiskimet përfundimtare mbesin të ulta. Në Tiranë, shkrimtari Arbër Ahmetaj botoi një libër të ri i cili tërhoqi vëmendjen e qarqeve artistike për kujdesin ndaj temave të grave dhe vajzave shqiptare. Autori thotë se shoqëria shqiptare është e dhunshme, sidomos gjatë tranzicionit, ndërsa gruaja shqiptare meriton sigurisht një trajtim krejt tjetër. Korrespondenti ynë Liriana Golli njofton nga Tirana. Shkrimtari i njohur shqiptar Arbër Ahmetaj nxori nga shtypje dhe publikoi në Tiranë librin e tij më të ri, 69 gra. Ky libër me 13 tregime është një sprove e pazakontë artistike për të ndriçuar dramat dhe vlerat e vajzave dhe nënave shqiptare në kapërcyll të tranzicionit nga diktatura me egër komuniste e Ballkanit drejt një shoqërie demokratike. Si e mendoni jetën e femrave në Shqipëri? Ka shumë mundësi që një prej shtysave për të shkruar për to të vijë nga kujtesa ime për të shkuarën. Kam pasur fatin të punoj, të jem krahas tyre, të shoh të dominuara, të shoh të degraduara, të shoh të kontrolluara, megjithëse e mbanin gjallë familjen dhe i kanë mbajtur familjen shqiptare gjallë. Por shoqëria jonë është komplekse, siç janë gjithë ata. Nuk është vetëm shoqëria jonë. Janë gjithë kështu. Por puna e shkrimtarit është pikërisht kjo, të sjellë ato ndjesi që njerëzit mund të ndihmojnë, mund ta përmirësojnë jetën e tyre. A mendon që ky është një problem themelor nga mburojnë shumë hallet tjera të Shqipërisë? Unë mendoj që duke bërë pjesë ndërmuese të popullsisë, duke qenë gjysmë e popullsisë, ato domosdoshmë po të mos jenë të lira, ato si jemi të lira, s'ne s'është i lira askush. Studiues të letërsisë, kritik, analizë dhe gazetar u mblodhen në mbrëmje rreth autorit për të biseduar mbi letërsinë dhe vështirësitë e shoqërisë shqiptare. Unë jam burr dhe vetmja mënyrë për të përsosur është shkruaj për gratë. Ky është nuk mund të jesh aq i përsosur, unë burr jam, domethënë dhe mënyra më e mirë është të shkruaj për gratë. Shoqëria jonë është shoqëri që vjen nga kultura të dominimit të burrit mbi gruan, e përdorimit dhunës mbi të, e poshtrimit të saj, ligështimit të saj, dobësimit të saj. Përpjekja e shkrimtarit, përpjekja e jonë e gjithë që jemi këtu është të bëjmë të kundërtën, të bëjmë ta shohim me dashuri edhe burrin edhe gruan. Nuk është se jam në një farë linje feministe kështu të një farë partizani i madh i atyre shoqatave që bëjnë feminizëm, por jam për barazi, për ekuilibër, për dhënien e vendit që meriton. Në fundit gratë na kanë lindur. S'ka asnjë dhuratë më vonë s'ka. Kritikët pohuan se libri i 69 gra përfshin fabula të gjetura, të papritura të shpeshta gjatë rrëfimit, gjeografi të gjerë ku lëvizën personazhet nga Shqipëria në Gjenevë, nga Parisi në Dublinë e tjerë. Edhe pse jeton e krijon në Zvicër, autori e ka Shqipërinë me vete kudo dhe ajo është thellësisht e pranishme në krijimtarinë e tij. Dhe është fat i madh që dëgjoj miq kaq të talentuar të më thonë që jam shkrimtar. Unë vazhdoj të shkruaj me përvojësi, me kokë të ulur, bëj punën time, por kurrë nuk jam i sigurt. Që nuk jam i sigurt a jam mirë në Zvicër apo jam në Shqipëri, por jam i sigurt që jam duke e bërë me sërish dhe diçka. Vetëm kjo më ngushton. Atëherë, pse vazhdon të shkruash? Pse shkruan? Arbër Ahmetaj? Shkruaj se sepse kam pyetur veten time a mund t'ja bëj ndryshe. Po të mos shkruaj. Edhe kam rezistuar her pas here dhe s'ja kam arrit. Nuk ja bëj dot ndryshe. Arbër Ahmetaj është autori i 6 librave, romane, novela e tregime, të gjitha të përfshira nga humanizmi, emocione, ndjenja dhe imazhe unike. Studiuesit vlerësojnë sidomos lehtësinë e kapërcimit të tij gjatë rrëfimeve artistike, nga erotikja tek cinikja, nga e djeshmja tek e ardhmja, nga vdekja te jeta dhe nga satira te tragjikja. Për Zërin e Amerikës, Liriana Golli, Tiranë. Singapori do të pres më 15 nëntor udhëheqjes të shoqatës së vendeve të Azisë Juglindore për takimin e nivelit të lartë SBA-ASEAN. Pavarësisht treguesve të shtimit të autoritarizmit, shkeljes së të drejtave të njerëzit dhe hapave prapa të demokracisë në rajon, këto çështje nuk do të jenë temë bisedimeve. Në materialin e vazhdim, korrespondenti e Zërit Amerikës Peci Vida Kusara përpiqet të shpjegojë se çfarë po e shkakton këtë prirje dhe pse administrata e presidentit Trump ka qenë kryesisht e heshtur. Fushata brutale kundër drogës në Filipine. Një udhëheqjes i opozitës kambodgjane në arresht shtëpia. Udhëheqësi juntes tajlandeze synon një mandat tjetër si kryeministër, ndërsa udhëheqësi i Partisë Komuniste të Vietnamit po merr presidencën.
Këto janë tregues të përqendrimit të pushtetit që nuk janë parë për dekada. Është sigurisht një prirje në rritje drejt autoritarizmit dhe një rënje ndjeshme i lirisë në Azinë Juglindore. Pakicat po goditen mes tyre muslimanëve të Rohingya të shenjtruara nga shtypja ushtarake birmaneze. Madje në Indonezi, që zakonisht ka qenë e qëndrueshme, një guvernator i krishterë është burgosur për blasfemi. Analistët thonë se kjo pasqyron një rritje globale të politikave të frikjes dhe ndarjes. Shumë politikanë po përdorin këto metoda të lehta për të fituar mbështetje. Kjo është një lojë me zjarrin në çdo kuptim. Kjo po ndodh edhe në Shtetet e Bashkuara, Evropë dhe Azinë Juglindore. Tjetër faktor është mungesa e presionit rajonal në përmirësimin e të drejtave të njerëzit, pasi vendet e ASEANit ruajnë parimin e vjetër për mos ndërhyrje në punë të brendshme. Gjatë këtij procesi, ata po eksportojnë vlerat e tyre. Kjo është e tmerrshme kur mendon faktin se Kina po kryen shkelje serioze të pabesueshme të drejtave të njerëzit kundër popullsisë së vet. Gjatë dekadës së fundit, Kina ka shtuar tregtinë dhe investimet përmes nismës Një brez një rrugë, duke ushqyer lidhje të ngushta me elitat e Azisë Juglindore. Në disa raste, përmes mbështetjes së korrupsionit, vendet e rajonit duhet të dinë se si të trajtojnë investimet të mëdha kineze dhe të sigurojnë zbatimin e standardave ndërkombëtare, si dhe të mbrojnë të drejtat e popullsisë lokale. Kina i hedh poshtë akuzat për abuzim të drejtave të njerëzit dhe mbështetje të korrupsionit. Ndërkohë administrata e zotit Trump ka qenë më pak e gatshme se administrata kaluar për të ngritur zërin ndaj mangësive të këtyre vendeve. Shtetet e Bashkuara nuk do t'i thonë botës se si të jetojnë, punojnë apo praktikojnë fenë. Gjatë turneut në 5 vende aziatike në vitin 2017, presidenti Trump u përqendrua tek tregtia, terrorizmi dhe programi bërthamor i Koresë së Veriut dhe pak i përmendi të drejtat e njerëzit. Të drejtat e njerëzit nuk zënë një vend shumë të rëndësishëm në politikat e jashtme të administratës Trump, ndaj nuk është vetëm rajoni Indo-Pajsorit, por janë shumë vende. Shtëpia e Bardhë nuk pajtohet me këtë. Ne nxisim të drejtat e njerëzit në mbar botën. Nën presidenti amerikan Mike Pence do të shkojë në Singapur nga mesi i nëntorit, ku pritet të theksojë angazhimin ushtarak dhe ekonomik në rajon. Mund ta keni dëgjuar termin think tank, që zakonisht referohet një instituti kërkimor ku akademikët ofrojnë analiza dhe këshilla për çështje politike, sociale dhe ekonomike. Institutet të tilla janë kritikuar në të kaluarën për influencën e tyre të madhe në formulimin e politikave amerikane. Të dhënat e reja tregojnë se krahasuar me administratat e mëparshme, Shtëpia e Bardhë e presidentit Trump mbështetet shumë më pak tek këto institucione. Nga rreth 1800 institute think tank në Shtetet e Bashkuara, rreth 400 prej tyre kanë selin në Washington. Administratat e mëparshme janë mbështetur tek studimet dhe idetë e krijuara nga organizata të tilla për të formuluar politika, por me sa duket nuk po vepron kështu administrata aktuale. It was pretty clear that the Obama administration prided itself on being a highly intellectual administration. Ishte e qartë se administrata Obama krenoi për nivelin e lartë intelektual, një administratë që i kushtonte shumë vëmendje punës kërkimore. Pra institutet think tank patën një ndikim të madh mbi atë administratë. Kontrasti është i qartë me administratën Trump, e cila i shikon me dyshim ekspertët dhe punën e bërë nga organizma të lidhura me elitat. Krahas ndikimit tek politikat publike, institutet të tilla shërbejnë edhe si baza trajnimi për ata që dëshirojnë të luajnë një rol në media apo në korridoret e pushtetit. I think think tanks have always had a really important role in policy making and politics. Organizatat think tank kanë patur gjithnjë një rol të rëndësishëm në hartimin e politikave, por nuk mendoj se tani kanë më shumë influencë se në të kaluarën. Influenca ushtrohet kryesisht në 2 mënyra: në artikulimin e ideve të reja dhe promovimin e tyre, si dhe në trajnimin e njerëzve. Influenca ushtrohet më mirë kur je pranë qeverisë dhe kongresit. In government or on the hill and you're doing something. Institutet think tank shërbejnë edhe si porta hyrëse për të talentuarit. Gjatë administratës presidentit George W. Bush, zyrtarë si nën presidenti Dick Cheney, sekretari i mbrojtjes Donald Rumsfeld, sekretaria e shtetit Condoleezza Rice, erdhën nga organizatat think tank të Washingtonit. Liza Curtis, antare e Këshillit Sigurisë Kombëtare në administratën e tanishme, është ish studiuese e Fondacionit Heritage, një organizat me prirje konservatore.
Por politikat dhe idetë shpesh zhvillohen përmes prizmit të pozicionimit politik. Është e rëndësishme të dihet se kush paguan për këto ide. I think the important thing though for the public to know is that Kur botohet një raport nga institute think tank, mendoj se është e rëndësishme që publiku të kuptojë nëse materiali u influencua nga financuesit. Institutet e mira janë të hapura dhe transparente për punën e tyre kërkimore, në mënyrë që lexuesit të gjykojnë vetë për pavarësinë e këtyre instituteve. they use to write the report. Ndërsa është e diskutueshme se në çfarë përmasash organizatat think tank influencojnë politikën zyrtare amerikane, shumë nga ndryshimet në politikat dhe prioritetet e qeverisë e kanë origjinën në një nga institutet think tank të gjendura në zemrën e kryeqytetit amerikan. Në fillim të tetorit, 6 afrikane albine vendosën të gjiten në malin e Kilimanjaros në Tanzani. Albinizmi është një gjendje që prek pigmentin e lëkurës, flokëve dhe syve. Objektivi i tyre ishte të rrisnin ndërgjegjësimin për njerëzit që jetojnë me albinizëm. Gratë nga vendet të ndryshme afrikane kanë vuajtur abuzim dhe diskriminim për shkak të gjendjes së tyre. 6 gra albine. 6 afrikane të vendosura të ndryshojnë mënyrën se si e sheh bota gjendjen e tyre, duke ndërmarrë sfidën më të vështirë të jetës së tyre. Ndërsa eci përmes luginës së jetës dhe vdekjes, nuk do të druhem në asnjë hap nga e keqja. Me besimin tim lëviz malet, do të flas nga lartësia e tyre. Alpinistet u nisën më 1 tetor. Të ngjitesh në malin më të lartë të Afrikës është një sfidë për çdo alpinist. Për njerëzit albin, kjo sfidë është e jashtëzakonshme. Asnjëherë më parë nuk kam qenë kaq e ekspozuar ndaj diellit, dhe shikimi im i dobët nuk ishte vënë ndonjëherë përballë një sfide kaq të vështirë. Nodumo thot se në Zimbabwe jeta si alpine nuk ishte aq e vështirë sa në vende të tjera, ku mitet dhe bestytnit mund të shkaktojnë shpesh abuzim dhe dhunë. Por ajo ka vuajtur çdo ditë nga diskriminimi. Më tallnin shumë në shkollë, më ngasmonin në publik thjesht kur kaloja rrugës, thot ajo. Me gjithë këto sfida madhore, Nodumo u diplomua në Universitetin Yale në Shtetet e Bashkuara dhe punon si konsulente për arsimin. Sfidën më të vështirë mund ta ketë patur Mariamu Stafford. Ajo u sulmua në shtëpinë e saj nga një grup burrash që i pren krahët. Ajo ka tani një biznes tekstilesh në Tanzani. Të 6 gratë morën këtë nismë për të rritur ndërgjegjësimin për njerëzit albin. Especially when women with albinism are discussed in media, for example, the narrative is usually... Në media, për shembull, flitet për gratë albine sikur të jenë viktima dhe ato shihen me mëshirë. Ne donim të tregonim se jemi shumë më të zonjat për të arritur sukses nga sa mendohet, për shkak të stereotipeve të krijuara. The stereotypes that we are usually attached to. 4 nga pjesëtarët e ekipit arritën lartësinë 4700 metra deri në momentin kur mjekët i këshilluan të ndaleshin. 2 të tjerat vazhduan. Nodumo dhe kenjania Jane Waithera, që ju desh të ndalonte vetëm 20 metra para se të arrinte në maj, pasi kishte vrarë gjurin. Më 8 tetor, Nodumo Nkomanzi arriti në lartësinë 5895 metra, duke përfaqësuar ekipin në majën e Kilimanjaros. Ishte një arritje jashtëzakonshme për këto gra, dhe ndoshta një hap përpara në luftën për t'i dhënë fund diskriminimit dhe abuzimit ndaj njerëzve albin. Ishin këto materialet e përgatitura për ditën e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen e internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim.